Të paktën për një javë, ferizat me rrëthin do t'i kthehen reduktimet energjisë elektrike. Kjo si shkak i rehabilitimit që operatori tregut dhe transmisionit do t'u bëjë nga hëna, pajisjeve të nën stacionit një në këtë zonë. Të gjithë qytetarët dhe bizneset që furnizohen me rrymë elektrike nga ky nën stacion prapa nesh, do të përballen me reduktime të saj për një javë rresht nga ora 9 deri në ora 14 dhe nga ora 20 deri në ora 23. Punimet nga të cilat veç ferizat janë të prekura edhe komuna e Shtimes e Kaçanikut do të sjellin probleme për bizneset që operojnë në këtë zonë. Ka makina që si kryjnë agregati. Qaq kosë s'ka rrymë, s'ka me posa së biznes. Parja hup, gjitha misheri që vjetë dhëtë me këthy. E disa të tjerë thonë se kjo do ju shkaktoj humbje, pasi për të mbajtur ndezë gjeneratorin aq gjatë ka kosto. Ne do të me punu me gjenerator. Unë e aparatin e kafës, frigoriferat, edhe në market frigoriferat, krejtë të janë me rrymë dhe do të me blej benzin me hergji me agregatë. Hiq me mirë nuk do të kalojnë as qytetarët të cilët vlerësojnë se nga ndërprerja e energjisë do të prishen edhe ushqimet. Ndodh që reduktimet zgjasin më shumë se sa ororin që e lajmërojnë. Edhe si pasoj e kësajna, neve na vjen deri te prishja e gjanave ushqimore që i kemi të ngrinë në frizë. Si pas korporatës energjetike KEDS, e cila do të bëjë ndërprerjen e energjisë, këto ndalesa mund të jenë edhe më të gjata, por edhe më të shkurtra, varësisht nga kërkesa e kostit.